Ishte ekipi i qeverisës si Mikhail Gorbachovit që doli me termin doktrina Sinatra duke u sinjalizuar vendeve të Europës lindore se ata ishin të lirë të zgjidhnin rrugën e tyre demokratike pa ndërhyrjen e Kremlinit, edhe nëse kjo do të nënkuptonte humbjen e partive komuniste në pushtet. Bashkimi Sovjetik me fjalë të tjera ishte gati të çlirohej nga barra e kontrollit kolonial në mënyrë që të përqendrohej në reformat e veta të brendshme. Kjo u prit me një farë mosbesimi në mesin e ish-aleatëve sovjetik, por edhe me zhurmë gëzimi. Ata mund të nuhasin revolucionin në ajër. Asnjë nga zllimi till nuk erdhi nga sigurokratët e Moskës, të cilët e dinin se kryengritjet e vitit 89 shënuan fundin e vet Bashkimit Sovjetik, një shpërthim total. Ndër skeptikët ishte edhe oficeri i KGB-s Vladimir Putin, i cili e pa fundin e Bashkimit Sovjetik si katastrofën më të madhe gjeopolitike të shekullit. Më pas pati një tension të pakëndshëm midis Gorbachovit, i cili i kaloi ditët e tij si kritik i sundimit autoritar dhe Putinit, që përpiqej të gjente një mision për një Rusi të madhe për të zvëncuar Bashkimin Sovjetik të zhdukur. Njerëzit nuk duan të jenë një mas, një tufe udhëhequr për dekada nga i njëjti bari, shprehej ai. Putin i shprehu ngushëllimet e tij më të thella familjes Gorbachov dhe lideri i fundit i Bashkimit Sovjetik do të varroset me nderime në varrezat Novodeviki së bashku me gruan e tij Raisa. Por si shprehet Aleksandr Dagin, i njohur ndryshe edhe si truri i Putinit që i shpëtoi për pak vrasjes një ditë më parë, banori aktual i Kremlinit ja ka kushtuar sundimin e tij për mbysje së rendit të padrejt botror që erdhi kur Gorbachov lejoj që Bashkimi Sovjetik të shpërbëj. Doktrina e Putinit ka zëvëncuar prej kohësh politikën e Gorbachovit ndaj fshinjve të Rusis. Në ditët e sotme, nëse një vënd në apsirën post-sovjetike tregon shenja të hyrjes në një partneritet zyrtar sigurie ose ekonomik me Perëndimin, mund të pres veprime armiqësore nga Moska, duke filluar me fushatat e dezinformimit dhe sulmet kibernetike. Duke kaluar në incidente kufitare, armatosje të rusisht folsve, minoritetet, aneksimet dhe pushtimet, Perëndimi e portretizon këtë kufi si vepër një shkelësi agresiv të rregullave, por ajo që ka ndodhur është e rrënjosur në rregullat tradicionale të Moskës. Putin, sipas apologjetëve të tij, duhet të demonstrojë ekzistencën e një shteti të fortë, duke identifikuar dhe mposhtur armiqtë e tij brenda dhe jashtë vendit. Dhe vetëm një shteti fort mund të sjellë me sukses modernizimin e ekonomisë dhe shoqërisë. Ndryshimi në Rusi me disa përjashtime është imponuar gjithmonë nga lart. Si Gorbachov, ashtu edhe Putin vepruan brenda këtij kuadri të njohur historik. Nga Pietri i Madh te Aleksandri II dhe Peter Stolypin, reforma e epokës cariste erdhi nga një qendër e fuqishme. Më e çuditshme, Gorbachovi dhe Putin ishin në një emërues të përbashkët në aneksimin e Krimes në vitin 2014. Gorbachovi kishte hequr elitat ukrainase nga qendra e pushtetit në Bashkimin Sovjetik duke korrigjuar ndikimin e tyre të tepruar në Nikita Krushev dhe Leonid Brezhnev. Ai kishte kërkuar gjithashtu SBA-ve që të përdornin ndikimin e tyre në Kiev për të tërhequr Ukrainën nga nacionalizmi i saj vetvrasës. Ai kundërshtoi sanksionet perëndimore që pasuan rrëmbimin e territorit nga Putin, po ashtu duke i se sugjeronte se Perëndimi po përpiqej të nxiste një luftë re të ftohtë. Jam absolutisht i sigurt se Putin i mbron interesat e Rusisë më mirë se kushdo tjetër, tha ai. Kjo siguri u dobësua me kalimin e kohës. Kur Putin filloi luftën e tij të plot në shkurt, Fondacioni Gorbachov thjesht kërkoi një zgjidhje të shpejtë paqësore. Rusia sot nuk është ajo që Gorbachov do të kishte shpresuar. Ai kundërshtoi mbylljen dhe persekutimin e liderit disident Aleksej Navalni, jo vetëm sepse vlerësonte rolin e llogaridhënies publike, por edhe sepse kishte kuptuar se krijimi i një shteti policor ishte një humbje energjie. Dallimi i qëndrueshëm midis Gorbachovit dhe Putinit ishte bindja e të parit se mbajtja e një leadershipi të fortë nuk ishte e njëjtë me ndërtimin e fuqive policore dhe devijimin e burimeve të pakta në krijimin e një force të madhe pushtuese. Gorbachov e kuptoi Putinin dhe segmentin e ngushtë të elitës së sigurisë që e kishte ushqyer atë, por ai e kuptoi gjithashtu se obsesioni i Putinit për ta bërë Rusinë të ndiejë e sigurt nga armiqtë e saj kryesisht imagjinar, po shkatronte të ardhmen e Rusisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.